Moti i keq në vend, eksperti i aksidenteve rrugore apelon shoferët për udhëtimet në acar. Kontrolloni mirë fshirëset e xhamave dhe presionin e gomave. I ftohtë i polar që ka mbërthyer vendin ton këtë fundjavë ka sjell temperatura që do të arrin deri në minus -7 gradë Celsius, në zonat malore minus -5 gradë Celsius në ato ultata dhe 1 gradë Celsius në zonat bregdetare. Por kjo është edhe periudha kur qytetarët u drejtohen vendeve me dëbor për të kaluar fundjavën dhe për të shiuar kështu ditët e dimrit. Por për para se të ndërmarin udhtime të tila ekspertë të rrugor, këshilojnë për kujdes të shtuar për shkak të ngritsave që mund të ketë në rrugë si shkak i temperaturave të ulta. Duhet të kontrollojnë mirë fshirset e xhamave dhe të hedhin solucionin për katës, jo ujë. Duhet të kontrollojnë gomat, presionin e gomave nëse ndodhe në vështirësi pa tjetër duhet të ulin presionin e gomave. Duhet i shfryn gomat nëse është një teren i rëshkitëshëm dhe nuk kanë kushtet të mira. Kjo kërkom pak profesionalizëm dhe është më mirë që njerëzit që kanë pak përvoj në këtë drejtim të mos marin aksionet të tila sepse janë me rëndësi për jetën, ka thënë Gzimoja eksperti aksidenteve rrugore, jo vetëm në rastin e udhëtimeve, por kryesisht në dimër, kure shejtësh e shiut janë më prezente. Shoferët duhet të zbatojnë me kujdes rregullat e qarkullimit rrugor. Kujdesi duhet të jetë kudo, jo vetëm në vendet malore, por kudo duhet të kemi parasysh që rruga në dimër ka vështirësi dhe ngrica dhe uji bëjnë punën e tyre, duhet të kemi parasysh që në një pellg me ujë që është në një lartësi të madhe dhe ai ta përdresë makinën dhe del në një pozicion tjetër, pra është një duhet të kemi parasysh që në një pellg me ujë që është në një lartësi të madhe dhe ai ta përdresë makinën dhe del në një pozicion tjetër, pra edhe në ujë jemi të rrezikuar. Duhet të kemi parasysh që të rrisim kujdesin në maksimumin e mundshëm. Përdorimi i telefonit gjatë ngarjes së mjetit është një ndër shkaktar të aksidenteve që sillin pasoja në jetë njerëzish. Njerëzit janë bërë pak qesharak me telefonin, se harojnë që ndizet semaforit vazhdojnë dhe flasin në telefon dhe krijojnë problem për qytetarët e tjerë kështu. Jo vetëm i hajnë kohën qytetarëve të tjerë, por ka një rrezik shumë të madh shoqërorë sepse përfshihen në aksident dhe u raste që telefoni ishte i ndezur, dikush fliste në anën tjetër, ai që kishte përdorur telefonin kishte vdekur në aksident, ka thënë ai.